Ç'është kjo lakër këshumë? Ç'është kjo lakër? Që servirit është që me dojnë, që qajrë të dhe? E, u së të vërën dy ditë, për të thonë... Dë... Si të për? Dë e marrë, dë hajnë një si. O, kamarira, mund vishë pak të dhe? Parën dirit. U fani, kjo është pjata e parë e dasmës? U fani, kjo është... Ajo, lakra, se do këtë lakra e marinuar me limon të shtrydhur... Nga kanataj. Pa. Së më rrë. Kanatez është këtë. Ti i thonë. Mirë, falendirit, falendirit. Këtë që të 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 Jo, i blem diçka, i blem diçka të vogël. I blem bashkë një. Kishte ai ka fiksim prefse, do i blem një prefse. Po shaka po do të jetë më vjeçë. E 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 vjeçë. E